Momenti të mbetemi sërish drejt për drejt në studion e ditarit me të ftuarën e parë për orën 13. Është bashkuar tashmë me mua në studio zonja Mimi Kodheli, ish ministre e mbrojtjes. Mirëserdhët. Mirësergjej. Zonja Kodheli, faleminderit që jeni sot këtu. Një dritë jeshile jo vetëm për Maqedoninë, por për gjithë rajonin u duk sikur u hap me votimin nga vendet anëtare për protokollin e antarësimit në aleancën më të madhe globale ushtarake. Çfarë do thotë në fakt ky hap? Jo vetëm për Maqedoninë, por tashmë po kalon edhe në komisionet tona parlamentare. Besoj që jemi duke jetuar në një periudhë shumë interesante në rajon. Dhe pikërisht kjo që ju përmendni, ky fakt është një fakt më shumë se sa interesant. Në datën 6, nëse zgaboj, të mërkurën e kaluar, është firmosur protokolli raderimin e plot në drejtat plota të Maqedonisë së Veriut në Aleancën Atlantikut të Veriut. Ka pasur një firmosje nga gjithë ambasadorët e vendeve që përfaqësojnë aleancën dhe aleatët. Dhe të enjten që vjen, ne si parlament do të kalojmë për miratim pikërisht këtë procedurë. Nuk do të jemi vendi i parë, për fat të keq, kjo është e thanathojnësa, do të jemi besoj vendi i dytë ose i tretë. Ndërkohë me të drejtë parlamenti grek ka votuar ditën e premte, parlamenti bulgar do të votoj këto ditë, ndërsa për shkak të procedurave ne do ta bëjmë këtë gjë ditën e enjte. Pse i përmend këto vende? I përmend këto vende për të treguar që jo vetëm Shqipëria dhe shqiptarët kanë një përkujtesi të veçantë për çka ndodhë në Maqedoni, politika shqiptare gjithashtu. Por vëndet fqinj, si të mos Greqia, e cila ishte protagoniste e tashmë të kalimit të problemit të emrit të Maqedonisë Veriut, Bulgaria gjithashtu si një vënd kufitar me Maqedonin pjesë e Balkanit, por i gjithë kjo rajon. Do të thotë shumë. Dhe këtë duke si treguës premtuës për gjithë rajonin? Janë të reguat. Shko, 10 vjetë më parë, me gjithë që është diskutuar emri i Maqedonisë, Maqedoni e Veriut, ka pasur një mohim të këti varianti, një diskutim që ka zgjatur një dekad, ky diskutim i zgjatur një dekad ka vonuar proceset integruse të Maqedonisë, por ka vonuar dhe proceset integruse të Balkanit në përgjithësi. Sot, në fund, në një moment që nuk është menduar që kjo gjë do të mërrihet, sepse nuk është se nuk është mëritur pa kosto, por fal angazhimit personal, po dhe të politikës, së dy kryeministrave, ati Maqedonas dhe ati Grek, por sigurisht dhe fal angazhimit të parlamenteve respektiv, edhe të gjithë asaj pjesë të shëndosë të shoqërisë që ka besuar fort në këtë proces, si një proces që e denigron të një pjesë të shoqëris apo një pjesë të historis, por për kundra zi e vlera historisë këture dy vëndeve, mendoj që thjesht e vetëm ne duhet të nëzirim mësime pozitive dhe t'jemi mbështetës, ashtu si shde kemi qënë dhe vazhdojmë t'jemi, i zgjidhjeve përfundimtare që do t'a qonin me të vërtet rajonin të ishte një i barabart më disë të barabartve në kuptimin e aderimit të rajonit të plot në Bashkimin Evropian dhe sigurisht Aleancën e Veriut. Me qënë se jemi tek rajoni dhe po diskutojme edhe për integrime dhe të ardhmen e ti, duke të tensionuar javë të fundit situata edhe në Kosovë, kjo kryesisht pas taksës 100% për produkte serbe dhe një loj presionit të ndërkombëtarve për të finalizuar tashmë një marrëveshje me Serbinë. Cili është roli ynë në këtë moment që duket vendimtar për Kosovën? Jo, roli vendimtar është padyshim i qeverisë Kosovës dhe i popullit kosovar dhe sigurisht edhe i anës dhe i palës serbe. Ata kanë rolin vendimtar. Ne kemi rol ndihmues, mbështetës. Sigurisht rolin ndihmues dhe mbështetës shpesh herë mund t'i ngadalsoj apo t'i përshpejtoj proceset, por unë besoj fort që qeveria kosovare dal nga zgjedhjet demokratike së bashku me institucionin e presidentit dhe me shoqërinë kosovare, ku përfshin shumë çka, do të jenë në gjendje të japin një zgjidhjen më të mirë në favor të Kosovës, kosovarëve, të shqiptarëve që jetojnë atje, por jo vetëm, dhe të rajonit, një situatë që sot mund të duket
komplekse, që mund të duket pa zgjidhje, që mund të duket me një zgjidhje mbase shumë shumë të largët nga çka un besoj fort që duhet. Sepse kodeli duket komplekse, duket kaotike, ndonjëherë duket dhe pa zgjidhje, prandaj thash një moment vendimtar për Kosovën. Megjithatë janë lexuar disa alternativa. Si e shihni ato që po ofrohen sot për Kosovën? Shikoj, nuk ka qenë thjesht edhe në diskutimin e alternativave që kanë pasur Greqia dhe ose Athina dhe Shkupi në rastin e emrit të Maqedonisë. Alternativat janë më shumë se sa të mirë pritura, madje jam shumë e kënaqur që janë, sepse alternativat krijojnë debat, alternativat krijojnë mundësira në mënyrë që të mbrihet në një nëmrus përbashkët dhe të mbrihet në një konkluzion të përbashkët. Gjërat e dhëna një herë për gjithmonë, gjërat të cilat për shumë çka ne mund të insistojmë na duket që kjo është më e drejta, mund që të sjellin konflikte të panevojshme në një moment delikat dhe në një rajon delikat siç është ai i Ballkanit. Ndërkohë nuk duket i shtendosur terreni politik as në vend. Jemi në prag zgjedhor, kemi protestat një pasnjëshme, një kalvari organizimeve të opozitës së cilat do të kulmojnë në datë 16, duke pasur një nuhatje për gjitha zhvillimet politike dhe me gjitha vitet që u keni. Një vlerësim objektiv për gjithë situatën në vend, ku jemi sot? Që them të drejtë nuk di se sa objektive do të isha, por do të mundohem të jem. Ua kërkova të ishit. Shiko, unë të ngriturit në revolt, të ngriturit në tubim, është absolutisht pjesë asaj që ne e quajmë, asaj atij emri të madh që ne e quajmë demokraci. Me këtë emër, abuzohet shumë, ka shumë inflacion dhe përpasoj edhe çmimi i kësaj fjale ka rënë shumë për fat keq. Por, jam pa dyshim për të gjitha ato mosdakordësi të shoqërisë shqiptare, të cilat sillin përmirësim të qeverisjes. Por nuk jam për dhunën, nuk jam për manipulimin, nuk jam për abuzimin, me asnjë lloj pushteti, qoftë kjo atë opozitës, sepse dhe opozita ka pushtet, a? A besoni se këto janë alternativa të cilat sot i ofron opozita për qytetarët, premtuan një protestë paqësore, demokratike me rregulla europiane. Shpresoj shumë që të jetë. E ja uroj çdo që un jam e bindur shikon, qytetarët shqiptar janë sot shumë më dritë të gjatë dhe më mundje hapur se sa vitën përpara. S'është normale që të jetë kështu. Kanë mësuar shumë sot, kanë shumë më tepër informacion. Dhe nuk mendoj kur që ndonjë qytetar manipulohet thjesht. Pa dyshim që në të drejtën e tyre për të tubuar, ata janë më shumë se sa të mirë pritur të vinë në krye qytet edhe të thonë çka kanë për të thënë. Megjithatë, eksponentë majorancës shumë shpesh në javën dhe ditët e fundit kanë preferuar të qëndrojnë indiferent për këtë kaos të opozitës që premtohet se do t'u lidhë në dorë në fakt qytetarëve. Në qoftë se në datë 16 janë mira, le ta themi që po protestojnë në shesh dhe shprehin pakënaqësitë, a besoni se majoranca duhet të ulej për të negociuar për dy objektivat që tashmë i ka përcaktuar opozita? Flasim për qeverinë tranzitore dhe për ikjen e kryeministrit. Tani çdo opozit në një demokraci të rregullt kërkon pafundësisht largimin e qeverisë, zgjidhje të reja. Kjo nuk është një gjë që ndodh në Shqipëri, kjo është një gjë që ndodh në çdo demokraci të vërtetë. Por ndërkohë, nga ana tjetër, ka një qeveri, ka një majorancë që i ka fituar këto zgjedhje, që qeverisë dhe një herë në 4 vjet merë notën që duhet të marri dhe mund të marri nga ata që e votojnë. Fakti që opozita deli dhe thotë që ja lënë në dorë njerëzve, unë të kësha dashën shumë të jalin të ndorë njerëzve, se njerëzit janë shumë të mënqur. Nuk, dhe më thë qarë do të thotë ja lënë në dorë njerëzve të ubimin. Ja lënë në dorë njerëzve, njerëzit janë më shumë se sa të mirë pritur, të thonë atë që kanë për thënë. Ja lënë në dorë njerëzve, me gjitha të i paraprin me idenë se nuk besoj në zgjidhje të lira dhe të ndershme me këto majorancë. Po dhe ne s'kemi besuar. Kjo punë është një proces që ka nevojë për përmirësim. Atëherë, pse nuk e ndimoni njëra tjetrën për të finalizuar reformën zgjedhore? Pse nuk plotësojnë ato kushtet të mbetura të opozitës që në këto zgjedhje shkohet me një reformë zgjedhore që do të ishte më e besueshme? Absolutisht mendoj që reforma zgjedhore është e nevojshme. Reforma zgjedhore bën edhe demokraci shumë të zhvilluara sesa Shqipëria, në funksion të përmirësimit të procesit, në funksion të leximit më mirë të çdo vote dhe të qenit sa më afër përkthimi i votës me mandate tek shumë radhë. Kjo është një gjë. Kërkesa dhe ultimatumi janë dy gjëra të ndryshme. Kërkesa është një gjë, ultimatumi është një gjë tjetër. Ajo që kam vjen keq për opozitën sot është kjo gjë, për shkak të pozicionit tim të sotëm. Që un kam takuar shumë koleg, shumë homolog gjatë kësaj periudhe.
më vjen shumë keq për shumë nga profesorët e opozitës, të cilët e kanë nxirr Shqipërinë kudo ku janë ulur në çdo tryezë dhe me çfarë do që kanë thënë. Në fund të ditës, atë u jeni shumë i dashur për disecilin prej nesh. E ardhmja akoma më e dashur sepse ka të bëjë me të ardhmen e fëmijëve tanë. Dhe pavarësisht se ne shpesh themi që fëmijët janë e ardhmja, unë do t'i referohem një batutë të Papa Franceskut në Panama, në qofë që zgaboj, ditën e rinis, ditën barbotrore të rinis. Ka thënë, rinisi ka thënë, jo, ju nuk jeni e ardhmja, ju jeni e tashmja. Dhe unë e kuptoj që sot duhen bërë shumë gjëra. Sot janë duke u bërë shumë gjëra për studentët. Sot duhet të bëhen dhe shumë gjëra të tjera. Ka mjaftueshëm kohë dhe vullnet të mirë, madje ka dhe mjaftueshëm para për të bërë gjërat sot, në mënyrë që këta të sotmit që janë të ri, nesër ta kenë të ardhmen ndryshe. Por kjo duhet bërë me bon sens. Kjo duhet bërë jo duke bërë sikur dhe jo duke bërë ultimatum. Kjo nuk bëhet duke kthyer parlamentin në arenën e një banaliteti që kushdo që është një krijes, një qytetar normal, jo një politikan, i vjen dot të rri më në. Opozita beson se kjo është rruga e vetme. Qoftë edhe për mosplotësimin e kërkesave studentëve deri më sot dhe agravimin e situatës, qoftë edhe për reformën zgjedhore, për cilën nuk beson, edhe sot që flasim, pavarësisht propozimeve. Ka vdekur koha ultimatumeve. Demokracia ultimatum nuk përputhen asgjë kundër. Të gjitha janë ultimatume ato që vijnë nga opozita që i adresohen majorancës, shpesh kanë ardhur edhe si kërkesa, si diskutime, replika në komisione, alternativa për ta zgjidhur situatën. Unë besoj që në komision janë pranuar shumë nga alternativat, shumë nga replikat. Kam bëj fatik, bëj vështirësi të bëj vështirë, e kam të vështirë të dëgjoj në fakt një propozim konkret për një gjë konkrete sot që ka të bëjë me amendimet, që ka të bëjë me legjislacionin. Gjithçka është një shpalosje e një banaliteti që nuk ka lidhje fare me as me ligjin, as me amendimin, as me legjislacionin. Unë shpresoj shumë që të dalë një strukturë, një OJF, një media dhe të vërë në baraspesh dhe të kalkuloj se sa herë është folur për një ligj konkret në parlament këto kohë të fundit. Kalkulimet dhe balancat bëhen çdo ditë pa diskutim në media, në çdo tryezë që ne diskutojmë. Zonja Kodheli, duke analizuar nga pikpamja e shifrave, se nga që jam një njerëz shifrave, mendoj që fjalët janë tregues më i mirë. Shifrat flasin më shumë se sa fjalët. Duke analizuar të gjithë treguesit e këtij momenti dhe rrethanat aktuale, a besoni se ka habitet për ta tensionuar situatën para zgjedhjeve, siç shpesh ka ndodhur në Shqipëri? Po, okay, po kjo është normale që të ndodhë. Në fakt, po, tensionimi i situatës nuk do të thotë dhunë, nuk do të thotë prishje pronës publike, nuk do të thotë dhunimi pronës tjetrit, nuk do të thotë keq përdorimi fjalorit gjuhës shqipe, nuk do të thotë ngritje e tensionit, okay, mund dikush e ngrit tensionin me energjinë pozitive që do shkojmë në zgjedhje dhe do zgjedhim ca kryetar bashkie më të mirë, dikush e ngre për ta bërë këtë nga ana e vet. Nuk diskutoj mënyrën, diskutoj qëllimin, qoftë që ti ke qëllimin e mirë që në fund të ditës ai që do zgjidhet ai që do dalë nga zgjedhjet e pushtetit lokal do të jetë më i miri, janë të dyja palët ose të gjitha palët e forcave politike të mirëpritur ta ngrenë entuziazmin e njerëzve, po jo të ngrenë pesimizmin dhe jo të marshojnë si fitimtar duke dhe bashkëpunues. Unë ju falenderoj që ishit sot në studio, zonë kolegë. Thjesht unë jam pozitive edhe në këtë rast. Faleminderit që ishit sot këtu. Suksese.